Banorët e lagjes Xhabie kanë shpërthyrë në akuzat e ashpra ndaj bashkisë Shkodër dhe kryetares Voltan Ademi. Vijojnë të kundërshtojnë projektin që po zbatohet për rekonstruksionin e bllokut pallateve, pasi u prish lulishtet dhe i hap rrugë sipas tyre vend parkimit automjeteve dhe lëvizjes së tyre të shfrenuar duke u rrezikuar jetën fëmijëve. Por banorët pas këtij investimi fshihen interesa klienteliste dhe prandaj theksojnë se do të vijojnë protestat. Edhe Voltan ai ka harama të pare si ka. Unë jam demokrate. Aia i ko haramat a pare, mas t'i hypin kalit, kur zdin mi mojt dëzinat. Aia voltanat, t'ja fusin në kuj tjetër, t'ja napin në kuj tjetër atë tender. Ma ta shok të vetë. T'kapin të pun tira, asë gjama atë eper, shikini trotuaret, që janë bo, e du t'me jetë këta ka dollë, për mas më thuj që afen e rblaka. Janë prish trotuaret. E sot dhe marrë dhe prish këtë këto. Kuj dhe me ashtnosh, gjepin, maj vajzë, kuj dhe me ashtnosh. Unë, jo këndështojmë, po arëzik me rat aty. Me i fjall, edhe me ashtu. Njaj që i ka marrë këtë tender, dvin me Voltanin, bisedojnë me ne këto. Pa marrë, kanë haqë të në këtë lek bashkia, e me i hedhë në grob këto lek, ta shi me haqë lek të tjera. Keni frikë për fëmijët me investimin? Po normal që kemi frikë për fëmijët, po këtu me u barruk makinë, shtu luin fëmija. Më thuj të në Europën ti, a ka mre në dy palateve autostrat. Një ka shmëllon bashkia, a i ingjiner inteligent që ka bo projektin për në mes dy palateve. Një ka qdu përgjigje. Në qo se një vend tuzit, s'pa thëmë Europa se i në lërkë shumë. Paritu, maritu në tësë, mërënda dy pëllateve rrugë autostratë, kja kulme marë, kulme jarë. Da me na futë gjithë kënë bankerë, Voltan Ademi, na për bankerë jenë në shpizë, marë dhe ditë arët nëmë, banker këto, banker atje, apo da me fitual dana Voltan Ademi për vjetë, me futë lekë në gjepë. Një peticion me 450 firma dhe 2 letra drejtuar kryetarës së bashkisë nga ky komunitet, shtuar këtu edhe thirrjet publike në media për një takim me ta, por ende asnjë përgjigje. Ky është një hajdutri. Unë them hajdutri, jo këtu është një hajdutri. Të prekësh jashtë shtetit një gjethe, jo këtë pemë që është bërë gjithë ky investim, futesh në borg. Këta janë gjithë kriminalë. Sa kohë ka që është dërguar letra po? Do të kemë dot. Më vonë 2 muaj. Më vonë 2 muaj. Dhe keni marrë përgjigje? Po, si fal përgjigje këtu.